Dhe do të vim në një moment tjetër. Në Tiranë vinë shpesh herë artistë që duan të bëhen, Mbyllë, më mbyllë. Duan të realizohen. Mos fol, mbyllë, më mbyllë, më. Qa kere? Mbyllë po them. Ah, Mbyllë po them, mbyllë. Mbyllë, më mbyllë, gojën po them, mbyllë. Qa ke, Të ha, Anas? të ha, mbyllë, më mbyllë. S'dua. E, qa ke? S'do? Je xheloz. Nasi, Thëllëza dhe Mante Xheri. Ndjekim. Siç po të thosha i shtrenjti im Mr. Nasibi, Jo misër ore, shalqin kam shitur. Shoku Mr. do të thërrasin kur të bëhesh zotni, a kupto? Kështu duhet mësohesh me Mr. A, misër e shu, zotri me gjera? Po, shalqin si thë? Shoku Mr. është zotri me gjëra, Po? Shalqi është zotni pa gjona. A, E, Shiko, tash le të fillojmë mësimin ton të 25. Qare? Kur u bë 25 atë? Si su bë 25? Po kur ore mi thoj që, kur u bë? E, shoku, a ishte dita parë kur erdhe? Po, Po ditën e dytë më morën telefon? Po. Po ditën e tretë të thash nuk të përgjigjem dot? Po. Po ditën e katërt nuk erdhe këtu? O, po, Po ditën e pestë, a ike? Po, Atëherë qa do, ja ku bon, 5 e 7, 25 e 2, qa do mo? Po, a shive. E sa bëjt gjitha këto në shi? Tashi po gjitha këto ti, për mësimet që ke bo deri këto 25 mësime do pagushi 800.000 lekësh. Po. Mas ne për t'u bo komplet artist me 2 milione e gjysë do bohesh që Po si i bie llogarisë? E, llogarisi bie tash për 2 milione e gjysë, do më thonë 75, pjesim për 2, 24, shumëzim për 8, ish të vëshën, futi çmimet e shportës, mos harro që kemi taksën e tunelit e Elbasanit, kemi dhe iq atë 42 pjesim për 4, aq po det 2 milione e gjysë. 2 milione e gjysë, aq i bie pak, aq i bie. Që do? Aq i bie. Na shi me 2 milione e gjysë unë bëhem artist? Pa qa flet artist kokë e kom, shoku, jo vetëm kokë. Në rregull, po. Ti me gjithë thëllëzën, thëllëza ka dhurat edhe i pa shapka. Në rregull. Edhe shapka? Edhe shapka, po ti ketë për prashit, Në ke rregull, bloku. ajt, Ashtu. ajt. Fillojmë tash sot do bëjmë dirty dancing, shoku. Qa është kjo? Dirty dancing. Qa është kjo? Kjo është, si t'ja them unë këtit më ja, tash. Dirty dancing, shoku, është kërcim qelbanik. Vallëzim i pisët, domethënë. Që lakuriqe? Jo lakuriq më shoku, qa lakuriq më burë? Jo lakuriq, veprimet janë të pista, a kuptoj, janë të qelbura, kërcim qelbanik. Se marrë vesh mua, ma shpjego me jam unë këtu. Qelbanik, shoku, kërcim qelbanik. A, do me se futja pordhës. Po qa dhe me? Po jo më shoku, ja shive aty. Mua ma shpjego jam unë këtu, ja ti aty, s'di u kështu. Atëre, ajde këtu. Urdhro. E shef atë aty? Po. Shive. O, pa këtu. Po. Ule këtë dorën këtu. Po, a Fillon. vash njerëzi. Çka bën ti? Qa ke më shoku? A vash shikë. A e shef si është ai aty më bu? Si e këtu? Jam dhe çik ekzotiku. Qa jeme? Ekzotik. E, duke, je nga, ngre këtë dorën. Prapë ngre dorë këtë dorën, pitos ka Fillon lënë- lëvize çik këtë, gati gjico ka dal, lëvize çik kështu. Po. Ajo është. Shiko, kam një pyetje unë. Qa pyetje ke? A mund ta mbaj të dorën poshtë se s'ka ku e vë? Lëvize çik. A vash. Ashtu, bravo. A vash shikë. A vash. Lëviz. Ah! Qa bëni ju aty, ere? Hajt tu, hajt, hajt. Qa të bëjë? Shumë mirë, shumë mirë. Qa më bëri? Erdi dhe thëllëza, ade këtu, ade këtu thëllëza. Qa më bëre, Nas? Qa më bëre, Nas? Më të shperove, Nas, më të shperove, Qa ke bërë? Nas. Hajde, hajde. Po pse s'më ke thënë që je grua, Nas? Pse s'më ke thënë, Nas? Po, Nas, qa më bëre? Hajde, hajde thëllëza këtu. Hajde, Qa grua thë? E po bëni aty stërvitje. Qa duaj, Nas, jo, Nas? hajde këtu ta bëjmë të tre tash këtë Hajt gjë. ta bëjmë Hajde. të tre, hajt shpejt ta bëjmë të tre. Jo, nuk e bëjmë aty, i Hajde kam këtu ti, ti. po mirë që e, mi që që është me flokë të gjata. Po edhe ti, s'të vjen qikëzore, Nas, qa bëj? Mbylle puqën mu. Nuk dua. Mbylle puqën. Po qa bëj? Mos më të me mbylle. Nuk është ashtu si Mbylle thotë puqën me çfarë po them. Nuk është ashtu po me çfarë po them. Po e mëson ti. Po e Mbaje, mbaje, të zbrese, Nas, të zbrese me zuri. E ze këtë drejt, e ze maqina këtë. Një gjë këtu, ti, Zoju Zogu, një gjë këtu tash. Përgjigju që kisha thot ajo tjetër. Po të bëj pyetje tash këtu. Përgjigju shpejt. Qofse ti nuk do dish me kërcy, si do bësh e famshme ti? Përgjigju që knoshi, hajt. Ti të përgjigjem në fshat, u kur ti them të tërve që je grua. Qa do thosh ti maj? Që je grua do Mbylle buçën, më. Nuk. Mbylle më buçën. Qa do bësh? Më kthe llaf muj. Qa do bësh? Më kthe llaf muj. Po s'dua. Më ka njerëz më kthe llaf muj. S'dua. Është drejt kjo. Mbylle moj, mbylle moj, mbylle moj, mbylle, mbylle, se po ta çoj, mbylle. Mbylle moj. O nas! Se bëj si buallati. A Moj ka ta ta mundësi ma... shtriva fare, moj, hapu dhe që kthe llaf kjo. Hapu dhe, hapu dhe që kthe llaf ti. Qa është kjo më shoku? Kush ore? Hapu dhe, qa është kjo më burë? E di qa është hapu dhe? Ha. Hapu dhe është jo mu këtu? Jeni ju të dy aty? Po. Hapu dhe t'ju marri të dyve të shpëtojnë. Ja këshu. O, sa makabër! Makaber që ure Qa ti. Qa të ka bërë? Qa të ka Mbylle bërë? buçën, Qa të ka mbylle bërë? Po buçën. ti e sa po ma bërë, re. Mbylle moj buçën, moj se do të shqyej fare, moj do të... A mbylle se më hoqët petlën! Ere miro, vosh ti. Shiko këtu ti mi. Unë po i mësojsha atit kërcimin që do të mësojsha ty. Pra, unë po bojsha me ate. Unë po të boj, ky po të bote ty, unë po bojsha këte që ta mësote ky tashi. Unë do të boj ty që të boj ky ty, të bojemi të tre. Hajde këtu tashi, shiftu, dil këtej ti shoku, dil këtej. Ah, po bëni të stërvitje do Po bëni. e moj. Ah, A shi po. na Ah, bra. fal. A shi po. Na falin, as. Bëje Se qa kujtove, se kemi në gjone të dyje? Po jo, ku i di unë, thash, mos keni fëmi, ku i di unë. Kur më? Që pare, re? Qa thot që më? Mbylle, mbylle shoku të bëjmë tashi se jemi, ej. Nuk dua ta më... S'dua, po s'dua. Dhe, ta dhe, hape të mari ty. E mbylla. Shpejt se e Tashi, mbylli, të ta shpejt se e mbylli, fol, se e mbylli. Po, shumë mirë. Tashi gati do të shohësh, si se është, është do të ngresh dorën këtu. E kupton? Këtu, ngre dorën zogu kështu. Jepi çik gjithsoj i çik me qep. Fillo lëvizje çik këtu zogu. Ajo është. A vosh, shik, a vosh. Qa ke më? Qa ja këto që bën ti, këto si bëre me mua ti? Si si bona me ty mërkatunar? Ku e pe ti që si bona u me ty? Ti ishe mrapç, ku pe ti qa bona u? Pse këto më bëre ti mua? Po pse qa të bona? U, qa pas ka bërë ky mua? U, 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 u. Hapu dhe, qa më ka bërë ti mua, qa më ka bërë ti mua, hapu dhe. Qa pas ka bërë ti mua, re? U, hapu dhe, qa pas ka bërë ti mua. Sa mirë ka ka bërë. U, u. Qa me bëre ti mua, re palaço? Po s'të bona asi gjo më shoku, po të mësojsha kërcimi se moqe menjen, po të mësojsha këte mër Hajde buri këtu, hajde këtu. Nuk dua ka mësim, hajde mbas mësimit. I sekond Qa tashi. ore mbarë mësimin? Në darkët. Qa ore, qa lidhe ka, i sekond, prit më buri dhe t'ju tregoj skenën tashi. Lëshoj çik të lutem ta shohim. Prit shife këtejer. Shife këtejer, pastaj qa do bësh që ta kuptoni se ju ndryshe se kuptoni më dha. Shife. Shife qa bo ajo, opa! Ah, Këte do bësh. Stop! Bravo! Këte ma boni. Gati gjitho. Do kërcem? të kërcej. Po, hajde këtu. Nju, nju, nju. Bëra, nas, e bëra! E bëra, nas! E bëra, nas! Qa bomi? O, të ka... Figurën, e re! O, që më këput e kërbithje, o, të hegët. O, fali, nas! A po anemi, a po O, anemi. të kam vjerë mu në arte, mu në... Ike, nas, se ti s'dit kërcesh! O, të hegër dheri, më se me kërbithje, o, të hegër dheri. Hajde, pra.